Përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë kanal përsëri. Jemi në ditën e 12 të Vlogmas. Jemi akoma në hotel, unë Angelo dhe Eli, dhe tani të bëhemi gati që të nisemi sepse sot kemi një rrugë shumë të gjatë. Do nisemi për Athinë. Prandaj dhe Eli bëri dje testin siç e pat, PCR dhe Angelo. Unë kam vaksinën, nuk bëra testin. Por duhet të bëhemi shpejt gati, ora është 8 e... Sa është? 8 e... Ta shohim telefon. 8 e 10. Dhe kisha menduar që dje që në orën 9 duhet të jemi nisur që këtu. Kështu që shpejt bëhemi gati dhe të nisemi. Sepse na pret rrugë e gjatë dhe më në fund do vemi këtë takojmë. Babi. Më në fund do vemi takojmë babin. Majti vonë me mamë, qohu. Eli, të lutëm. Je quar njerë, në telefon borriri, qojtë, qojtë. Apo qojesh? Mhm. Po qojtë pra se vajti vonë, për zotin. Ajp telefonin. Ajp telefonin. Ajp telefonin. Hajde, Dani, qojtë. Hajde, ikim se vajti vonë. Su qove, shiko ku e kam shapkën. Po, su qove sekonda, qojtë thash. O, shiko ku është shapka. Se kisë përdor në i herë shapken. E? Se kisë taj kjo përdor në i herë shapken. E përdor sot. Se? Do ta përdor sot, vetëm qov. Qa formularin? Formularin që duhet të kalosh doganën. Kisha harruar. Dhe kemi ndaluar mes rrugës për ta bërë. Duket se bërë. Shikoj, Eli tani kontrollo të erdhi email. Eli? Tani shikoj po ka të erdhi email. Mirë që u kujtova mes rrugës dhe bërë. Imagino të venim deri doganën dhe pasaj të kthejmë. Po, mam, po. Kjo në fakt duhet bëhet një ditë para, por ne e bërëm sot për sot. Kam arruar si betë së kënë shumë. E bërëm. Bismillah. Ai, kinta. Spon alë kyshi të hecin mrehat. A gjelo, akoma nuk e ka zërë gjumi. Si ka mundësi të ka zërë gjumi akoma të? Rekordi. Rekordiri? Vërtit, se aje në sapu të të makinë, me sekunda e ka gjumin. O, kemi rrugë plotë, që që do flesa për... Ndërsa e li është njerë i qefti. O, alërë, nëse për... Nuk e ti atëm për i shëqëri dhe i ndogane, e nëse ande e dishtë të tazë i gjumi, kësho, top. Vetëm zë s'ka materi. Shumë e këmë bajtë vetëm, dhe ti e li. O, nuk le. Ti s'le? Jo. Ja, shumë e kështë. Apo e ke vendosur sot mos flesh, që të bësh më shëtëtarje? Mjë e në, një dy orë shumë duhet edhe mu se njeri jam dhe unë. Be, do flesh mua vetëm, që shikoj ju të pini i gjumë, do pini dhe mua gjumë pastaj. Si mi e keqë. Dua t'ju them një qka. Për të eventi që ishim dje me vajzat, me vlogeret e tjera, duke qenë se të tregoja që do gjem me kamër, sepse kur jam e mbledhur qoftë me familjar, qoftë me shoqëri, qoftë me njerëz që nuk njoh, nuk mund të rri vazhdimisht me një kamër në dorë dhe të filmoj çdo gjë, sepse ka njerëz që nuk e pëlqejnë këtë gjë, ka njerëz që nuk mund të dalin në YouTube. Okej, unë kam vendosur që të tregoj jetën time në YouTube, po ka të tjerë që nuk e duan këtë gjë, kështu që mos ti bezdis dhe unë të tjerët dhe nuk dua ta bëj asnjëherë këtë gjë, kur e shikoj që nuk duan të tjerët të dalin në YouTube, mundohem që mos ta ndes fare kamerën. Kështu që kam nuk është se më tha asnjë nga vajzat që të donin të dilin në YouTube, por nuk doja unë të arrija në atë pikë, kuptoni, që të rrija vazhdimisht me një kamerë në dorë, derisa të bëhesha e bezdisshme. Kështu që kam
marr vetëm disa pjesë shumë të vogla, sepse pastaj kemi vajt te jacuzzi, te pishinat, kemi lozur dhe disa lojra, pantomima, por nuk ju kam treguar ju çdo gjë. Si gjithash dhe më përpara që mos vesha dhe unë e bezdisme. Tani vazhdoj vlogën. Tani vazhdoj me të tre që dim që duam të dalim në YouTube. Aha, Agilo, aha. Sot ti bëra një prank mamit. Më bëri Agilo prank, që më bëre? Kjo ajo nuk ishte prank, ajo ishte acarim nervash që në pikë të mëngjesit. Ishte... Deza të... De dushin. Por doja të bëja një kështu, një video të shampo të që kam për bashkëpunim. Po. Edhe unë nuk e doja të hapja vetëm atë telefonin, si quhet. Telefonin, po. Agelo, kur ishte larm blem, kishte hapur atë sipër. Larm. Atë larm. Po. Dhe unë si që e hap, më vija jo lartë kështu, jam bërë që... Imagino tani në pikë të mëngjesit, ma koma s'ke hapë mirë sytë, dhe... Dhe të vini u iftof. Akull iftot. O, si jam bërë, që ta kisha para Agelo, si që du t'i bërë. Ndaluam në Gjirokastër për të blerë për të ngrënë, se s'kishim ngrënë asgjë në mëngjes. Morëm sanduiç, byrek, ja Heli po ha. Agilo po ha pizzë. Mora dhe në supermarket ca gjëra, biskota, ujë, lëngje. Ço morëm kështu për të pirë. Çaj të ftohtë. Dhe ndaluam dhe te Vodafoni për të bërë roaming, sepse do më duhet andej kot, nuk i dihet asnjëherë, mos ngatroj në një rrugë dhe më duhet internet për GPS. Dhe tani jemi drejt doganës. I mirë sanduiçi Eli. Kam arruar t'ju them që Eli ka alergji nga djathi. Nuk e ka alergji në fakt, por nuk i pëlqen fare djathi. Fare, kur themi fare, e urren. Dhe kudo që shkojmë, që mos i vem djath, i themi ka alergji. Për shembull, tani mora një sanduiç dhe i thash, mund t'ja heqim djathin ose të bëjmë një padjath. Në fakt ka shumë njerëz që nuk e duan, as vllai im nuk e do fare djathin. Unë për shembull vdes për djath, edhe Agilo e ha shumë, edhe Doni. Vetëm Elis na e ha. Dhe vllai. Ja, fillovi around 2 tani. Sapo kaluam dokanin në shqiptar dhe tani po presim në radh edhe ka një super radh të gjatë këtu te Greku. Ja shikoni. Gjithë kjo radh këtu. Domethënë pak a shumë këtu besoj se një orë do rrim, do të ham një orë këtu të mirë këtu në dogan. Gjithsesi rëndësi ka që kaluam te shqiptari, por rëndësi ka të kalojmë edhe te Greku në fakt. Kisha një më mungonte diçka për të kaluar në fakt edhe e kishim pak me frik sepse më duheshte prokur makine për të kaluar doganën sepse makina është në emrin e Donit, nuk është në emrin tim dhe Doni nuk më ka bërë prokur, kam vetëm prokurën e fëmijëve që do kaloj në shtet tjetër dhe më than shumë njerëz që udhëtojnë shpesh që nuk është se është e nevojshme, nuk e kërkojnë, kam kushërinë të mi që udhëtojnë shumë shpesh për jashtë shtetit dhe marrin makina të vllajt, të shokut filanit, njëri të tjetrit dhe udhëtojnë pa asnjë problem në shtete të tjera. Por unë e dija shumë mirë që Greku e do, Greku ta kërkon sepse sa herë që kemi udhëtuar e ka kërkuar. Për shembull kur kam udhëtuar me vllajin për në Greqi me makinën ton, na ka bërë doni prokur për të kaluar, si gjithmonë e kërkojnë. Si në këtë rast sot na e kërkovi, por unë se kisha, mirë që ata nuk e kisha. Por dhe prokurën e fëmijëve e kisha vetëm në greqisht, nuk e kisha të përkthyer.
Por shqyr ishte një policë i mirë, një policë shumë shumë i mirë dhe na la. Për fatin e tij. Edhe kështu do të jeni edhe ju të gjithë, se në fakt burra nuk na shohin, po ju për shembull gratë ndoshta keni bashortin po, policë, babin policë, diçka po, mësojnë të sillen mirë si ky rodi zotit këtu, sa njeri i mirë ishte na kalovi direkt pas një problem. Ky imagjino s'na kërkovi as testin e Covidit, s'na kërkovi as atë formularin. Kaluam. Kaluam, thoj kaluam me zë të lartë dhe të gëzuar, kaluam. Ç'është kaluam? Kaluam. Kaluam. Se kishim me stres do kalojmë apo jo? Ç'është ky stres gjithmonë o vllat, kesh dokumentat, jesh rritur në Greqi dhe prapë të kesh stres të kalosh këtu? Si ka mundësi na e kanë krijuar ky shtet këtë gjë, këtë ndjesi të kesh stres ai që kalon doganën? Të gjitha në rregull ti kesh, a? Legjës më kërkuan fare tamponat që i bëra testin edhe Elit dhe Agelos, nuk i kërkuan fare. Më mirë di këshim bërë këtu me 15 euro. Po, këtu dhe dogana kishte test me 15 euro. Gjithsesi ne kaluam, kjo ka rëndësi dhe tani avash avash kemi shumë rrugë akoma, se nga dogana, nga Kakavia deri në Athinë i duam 5 orë të mira, kështu që kondo flej gjumë edhe Agelo këtu. Kështu që bëni muhabet. Unë do flas, o do flas me ju në kamër ndonjëherë. O do shikoj vetëm këtë timonin dhe këtë rrugën. E shikoni çfarë fëmi kam unë, do flen. Edhe ti Agelo do flesh. Normal. Unë da dini s'kam pir kafe sot akoma. Ma më duke që të mungon një suflaqe. Ajo po. Dhe me zi pre, sa të arrim direkt të vana. Vana është një këshu si të dhem, që bërë fast food. Jo, fast food. Po thua e fast food. Që bërë suflaqe, një bërë shumë të mira. Një qajnë. Edhe kemi afër shtëpis, me zi pre, sa një të shkojmë në shtëpi, të porosisim e të hamë. Por kismet të shkojmë mirë, njërë kjo ka rëndësi, të arrim mirë pa suflaqe dhe çdo gjë tjetër mund t'i marrim pastaj. Nuk arrim vonë, jo. Ora tani është? Sa është ora? 2:20. Paka shumë nga ora. Po, shiko se 2 orë kemi ndajt në dogan. Po. 2 orë fix kemi ndajt në dogan. Alp Telekomi. Po, absolut. Është i vetmi person që më nis me sot ku do që jam. Shumë shqetësohem për mua. Edhe dhurat më kishin bërë 3 GB për një muaj. E shikoni sa e dojmë nga Alp Telekomi. Unë kam bërë gabimin që i kam keq kuptuar kaq shumë se i shoha në fillim. Ti shoha? Do të am të nikom në video. Do të thjesha në Vodafone. Po jo, tani se ndroj. O mama, di sa të bëjmë? Sepse mami ka vendosur pejme në Greqi, po do të ndryshoj tani. Do shkojmë të gjambo, ja? Po, po, e keqja është, si thëmë në kotë sa përëm atë të tamponi, me ju nuk përëm kotë. Jo, nuk përëm kotë. Sepse në Greqi duhet, ku do që të futesh, në dyqane, në markete, në supermarkete, në lokale, lokale, po e po, që në të përkojmë ose testin, e PCR-s, ose vaksinën. Unë vaksinë nuk kam, që jam i qetë, ku do që shkoj, por fëmit, duhet pa tjetër që të ketë testin, për ndryshe nuk mund të futen në maskë vetë. Nga tha të lozëm i loj, i thamë shte qytera edhe thot jemi në Greqi tani, alfabetin do i thojmë, këtë loj do i zhvillojmë në greqisht. Ku e le atë vend që e do ka të shumë, që bën si kur e do, ne? Jo, më thjesht doja të qikoja, mos keni arruar gjuën. E thjesht doja të qikoja... Justifikime, se nuk di se qatë thot në Shqipë, një. Jo, di, si zdi për zotin, thjesht doja... Qa, qa ishte, ajo, e fali me të alfabet... A kete, se thate në... Montagnard du canton, qui est le liario.
kemi ndaluar këtu të pi kafe se s'kam pirë gjithë ditën dhe po më fliet shumë gjumë. Nuk po vazhdoj dot me që të ngas makinën, kështu që duhet të zbresim, ja zbriti Akilo. Ja, një luk të tillë, mund të gjejmë edhe në Shqipëri, luk druri, se gjithmonë kur marrim kafe na japin ato luk plastike që është kafja e nxehtë dhe shkrim bashkë me kafen e shtrëmbrohet direkt luka. Druri, ka dal druri këtu. Ja, kaq. Nuk do shkencë, ti kemi edhe në Shqipëri. Hajde, ikim. Hajde. Hajde se kemi rrugë akoma për të darë. Pak fare, një ditë që mora makinën binte shumë shi, sa po ula pak xhamin e bërë kjo krc, do më tha ishte e hequr vet nga lagështia, nuk e kam hequr unë. Dhe sa herë që hape dhe mbyll xhamin, kjo po hiqet avash avash e gjitha, është xham i zi. Do na përta si babi? Sa do na përta si babi, po s'kam bërë unë. Vet e di që do thot e lash makinën dorën tënde dhe ç'i bëre, e di që do thot, po s'kam fajin unë. Jesh më ngeli mua në dorë. Nuk të rronë të ta kishte bërë në athinë kur të arrini me t'ja bëndë të donit, po vajti ma bërë i mua. S'kisha të shimë për këtë. Me ta është... Aksion. E pa që paguam taksa rrugore tani, 3 euro, tani do pagojmë, do me thënë, as 1 kilometër, kemi direkt taksat tjera. Do paguajmë këtu diku 13.5, nuk e di sa kanë bërë, se paguan urën këtu, prandaj kjo është më shtrejta e Athinës. Athinës, Greqisë. E Greqisë. Nuk e di a ka tjetër më të shtrejt, po më duket se është kjo e Patrës. E urës të Patrës. Më duket se iku tani. Oh my god. Disi më vjen të tërhesh ta e që farë, se më ka caruar. Donin telefon dhe ti them t'lutem apo ma jep lend këtë apo ma jep kënaqësinë ta heq unë të pantë. Ja, kam duruar. Jo, ja, unë kam duruar kaq ditë këtë gjën këtu kështu. Ha se e marrëm babin. Ha se s'paja prishi çifit, po e heko. Për 5 minuta jemi në shtëpi. Për 5 minuta me orën dorë, mos them më pak. Se na zuri semafori se më pak do ishte. Më dhëm qafa, më zuri qafa. Të dhëmin këmt. Agjelo që ka gjithë vendin mbrapa, është gjithë ankesa. Që gjithë rrugës ka lëvizur, është trirë, si ka fjetë, është zjuar. Dhe është lodhur. Kalon njëra për të mund të kafe atëre. Pse?
të shikojë kot. Jo, po i ka çon pemën. Do ta shofësh nesër Elina, le të lutem shkojmë në shtëpi të ulodhëm. Ha, atë tani, na, na, s'është tu. Ja. Shikoj ke. Jo, s'është. Oh, kanë vënë pemë me këtë të kisha. Ha. Okej, okay, ju nuk shikoni do të gjithë tani, shikoni vetëm mua, por nesër me qetësi do i tregoj shumë gjëra nëse gjej kohë, sepse duhet të merrem edhe pak me shtëpi. Sa është ora, Elin? Ora është 7:02. Do me thënë 6 me të shqiptarit. Se ne jemi nisë në orën 10. Duket në orën 9. Jo në orën 9. Në orën 9. Kur kemi dalë në hotel, jo, Eli? Në 10 pa ca kemi dalë në hotel. 9 kemi dalë. 9 kemi dalë. 9:07 kemi dalë në hotel. Llogarit dhe një orë që kemi ndaluar në rrugë për të bërë unë formularin, se kishim harruar të për të bërë formularin që të kalonim. Llogarit pasaj dhe 2 orë që kemi ndenë në dogan. Edhe për kafen, gati një më. Jo, se për kafe që ndaluam në patra, nuk kemi vonuar shumë. 8 orë. 8 orë kemi bërë, i numrove ti? Nuk. A që që bjen? 9 orë kemi bërë, të mamë. 9 orë kemi bërë. Tamam, 9 orë e kemi bërë deri në shtëpi, se tani jemi në shtëpia, po thuajse. E di çfarë do bëj unë? Unë do futem direkt në shtëpi dhe do t'i them Donit, ik merr çka në valizën, po. Ik merr valizën, ik merr çdo gjë që është makinë, se unë nuk mundem. Sosti. Oh my god. Unë do futem në shtëpi, do porosis për të ngrënë suflaqe, do futem dhe një banjë, pasaj do vinë suflaqe dhe do t'ja fus një gjumi dhe ky do jetë vlogu me i mërzitëshëm që keni parë ndo njerë nga mua, për s'ka gjë se në ditët në vazhdim do shikoni shumë gjerat bukra dhe interesante, shpresoj. Më në fund jemi në shtëpi! U erdhme! Më treme për zotë, yes. Jemi në shtëpi! Yes. Jemi në shtëpi, atë shkojnë... Jemi këtu ku parë kohë... Jo, po ku ka atje vëndo njerës po, nuk ka... U e ka një, e ka një... Mere babin telefon tani, që të dali poshtë... A ta marë... Të vi trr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 
E gjitha një parking këtu, po këtu është larg. Është larg. Larg. Shumë larg. Është babi ai aty? Jo, më çfarë them. Jemi kapela. Për zotin si babi po m'duket. Po. Ha? Për zotin si babi po m'duket. Babi. Babi. Babi është. Hamo tut. Ma vam. Hamo bot. Këto vë. Ose ajo të bëjë makinën aty. Hamo të çojmë. Hajde. Shabash, shabash! Mos emociona pa që! Ta ve këtu! A, do heqësht ti makinën në tjetër? Një bejzhoja sa kokën po... Më po dëllë janë. Më bejtash e përtova. Okej, ta një spresim dhe fotemi në shpirë. Prit marka e ku? Biskotët kanë rënë tërë. Shiko, jo prit të tregoj unë, se kam fajnë unë. Ku që ka bërë? Për zotin ishte, ka qenë pak, kur e hapa një ditë që mora në Shkodër, ka qenë këshu e apur, dy në lakështia. Dhe sa e që hapja gjamin e mbyllë, kjo u gati u shita eqë. Priti të duha ta eqën, prit, një sekund të eqë. Afroj. Prita ka gjdit për të heqër të shumë i qetë po më duket. Don, shumë i qetë më kjetë që të prish gjami. A unë? Ju e një katastrofa, po. Po jo, për zotin që kam beru. Ta shoj. Sa po futëm në shpi, unë dhe Agjelo direkt ullëm në divan dhe
Doni me Elin vajtën që të na blejnë suflaqe. Vdiqëm për të ngrenë tani, Agile. Ua sa më kishte marr malli për shtëpinë dhe dua t'ju tregoj, shikoni pak. Sa burri kam unë, shikoni pak që vajti kaq kohë vetëm këtu në shtëpi dhe shikoni sa mirë e mban shtëpinë. E shikoni. E këtu e kishte mbajt super mirë dhe erdhi rrumuja, shiko. Erdhëm neve, shikoni e qa bërëm. Gjithsesi, ne sa erdhëm i lam këtu dhe do t'i mbledhim dhe nesër do filloj të bëj punët dhe çdo gjë. Do ndrojmë dhe pemën, Agjele, do shkojmë nesër të blejmë gjëra që të ndryshojmë komplet pemën, të ndryshojmë zbukurimet, ta bëjmë të bukur si atë në Shqipëri, si thua. Këto janë suflaqe. Kishte marr malli, Eli mori dy për vete. S'të delte një? Jo. Eli fillovi të haj, nuk i dorohet, tani do ha dhe unë. Erdi fundi kësaj videos. Faleminderit shumë që na ndoqët. Uroj t'ju ketë pëlqyer, sepse ishte pak si e mërzitshme si video, jam e sigurt. Po, u mërzitëm vetë ne. U mërzitëm ne me gjithë ato rrugë. Po kjo ishte dita jonë sot, që të bëjmë? Faleminderit pra që na ndoqët, mos harroni të bëni like, subscribe dhe komentoni po çfarë të doni. Dhe për sa të shkojmë 4K, ju kam dhënë fjallën që do bëjmë një dhuratë, por e kam ndryshuar, pse të bëjmë një dhe mos bëjmë 3 dhurata, kështu që do kemi 3 fitues. Mos harroni të bëni subscribe që të fitoni një dhuratë ju, do kemi 3 fitues. Shihemi në video në radhës që është nesër, pashim!